Nga ana tjetër, edhe dëgjova që po flen dhe ktheva thash ç'ne ky që po flen kështu, se nuk flen. Po jo, sa ktheva kokën, unë ktheva nga ana tjetër. Direkt, është instinkti më thash, po kthehem, kthehem, Unë kur u zgjova në mëngjes më duk sikur isha ngop me gjumë, po tani po kuptoj që jam out fare. Jo, fleti, kjo fjeti sa pash. Kur fleta po Ti fjeta më shumë. Për gjumin. Gjumë. Kohët e u bu, se jena Faktor këtu të maru. kryesor. Jo flet. Hola. Ti fjeta herët, le. Ja. Herët, jo herët, herët. Herët Herët më s'fjeti askush, po. Gjysmë ore mungova unë. Nga nga vazhdimi. Edhe atë më besoj që kam qenë thjesht me sy mbyll. Si kam mundësi që s'kam ndjerë asgjë, deshi në momentin që më ka zënë gjumi, dërsa u Jo, zgjova, do. asnjë Se ka ende, vazhdu? asnjë Ka vazhdu shqetësim. diskutimi? Po merr produkte Besoj. Po, jo, do më fleta, do. Direkt. Mirë ishte? Po, direkt, po, po, po. Fleta të me mali, mirë ishte? Po, as s'e kam ndjerë fare, as më kam ndjerë fare. Ja kënaqur më. Kjo isha kështu. Jo, më po pyes sinqerisht, o burr, se fle robi me sikletën. Po. Ja, nice, nëse ta Do që tjetë, pak më. do të me qenë Gjozhëm ke njëre. Po edhe ti jo. Do të shkum lek. Po, jo drejt, po çu Pse kam, jam mbledhur unë kesh apo si? Igor, Igor. Po merrni kështu veç ato, ma, i kishit veç ato. Jorgan. Jorgan. A keni marrë veç? Ndoshta i mund të. Po, Merrni veç se është më kollaj. Inshallah gjeni. Jo, është më kollaj, është shiko, Mal. ai Jorgani nuk është problemi te sikleti, po Jorgani ta përcakton territorin gjithsesi, e ke parasysh? Po, jo, po ta kesh me vete, Se s'ke ke shanse, vete s'ke dhe ku shkon, s'ke pse, pastaj, po. kupton. Ja, unë e di që kam qetë s'ke gjumin, se di se kam fjetur di, po... Fakti ishim tu pat gjithë ty si po flet ti. Jo, thjesht them, Po, po qa them mos e kam shqetësuar. Ja, një, për, ispsani, super u kon. Ja, më ishit, jeni edhe dyshe që kombinoni ju në krevat. A, bre, Dukeni bukur. mirë. Apo po të A, futem mos e ty për ndarë Jo, se ç'do sot. të thënë, çuna bre. të A mos e po bëj, po bëja gara më, po, ç'ke më bu, se e kam pat keq më. Mace, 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 ma, come on. Mirë, më fal, Mali. Të kërkoj ndjes. Djerë, o, me mu haj, po djerë njëri. Gjinin e? Po, dhe. Gjinin e kam grupën më. A, s'pe di gjyqtar, se unë vëllojnë që s'po njifni ka njerë ju me njërin tjetërën s'pjoni. Kemi shok përbashkët ne dhe dim. Miri në dhomën e rrëfimit. Urdha. Shpejt. S'na lanë me pi cigare. Jo, gjënë. Si shef, kërkoj mu, dhëmë të rrëfimit, më shef me bish.